këngët aty apo thua se i këndon. Po me shqiptar të tjerë aty u bë shumë se kur je grup ndonjëherë ndodh që nga një grup shkëmbesh dhe me një grup tjetër ka biseda, ka atmosferë. Rreth rotundesh nuk është se ishim shumë afër. Ai u shkoi atje tek zona italiane. Nuk ka lini fare dhe do ndiheshim më mirë në zonën tonë, por ashtu rastisën, ashtu rastisin. Pritet në radhë gjatë për të hyrë? Jo. Apo ishte çdo gjë shumë mirë organizuar? Ishte shumë mirë organizuar. Kishte hyrje të veçanta, gjithsekush në biletën e vete kishte të përcaktuar hyrjen se ku do të shkonte. Nuk kishte radhë, ishte, nuk di se si arritën ti menaxhonin ashtu. Pjesa e kontrolleve, këta patën ndonjë problematikë, çfarë duhet kishe, çfarë nuk duhet kishe, ishin pak të rrept. Ishin në kontroll. Ishin shumë të rrept. Se buzëkuqet për shembull kanë filluar nëpër koncerte mos ti lën deodorantët jo, parfumet e vajzave, nuk linin asnjë gjë, nuk linin asnjë produkt i cili mund të shërbente për të dëmtuar dikë tjetër. Edhe bidonat e ujit që ti mund ta kishe me vete, nuk ta linin me tap që të kishte presion. Ajo incident i vogël që mua më ndodhi ishte që unë kisha atë shkop nëse do ta quaj të kamerës për të filmuar. Nuk e lejo, jo selfie stick, diçka e tillë nuk ma lejuan brenda, por e çuditshme ishte që ti mund ta lije diku aty jashtë dhe kur të dil, jo tek rojet, diku jashtë këngëllave dhe kur të dilje ta merrja, okay, unë e lash se s'mund të humbja koncertin. Dhe kur kam mbaruar koncerti, kam shkuar dhe e kisha aty ku e kisha lënë. Aty ku e kisha lënë. Po, gjithë se cili gjente produktet e veta, ato qëfar nuk lejoheshim. Edhe pse kishë lënë një ambient të hapur, jo në ambient të mbytur me sa po kuptoj. Jo, ishte fush në një ambient i jashtëm, jashtë gardhit.